ka pa asë qëllë asë toka. Fjalla e kryusit të njerëzis e prirë nga ajeti i parë numër një për ka zbritja. Në fjallë numër një për ka ajeti, Allahu njerëzis i drejtojt me përmet gjuës se Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam me fjallën. E këra, ju pra, të jeni në salë dhe atë qërë, ummeti Muhammed deri ku të prënën dili prej kalin. Lezoni. Ka thonë lezo. Lezoni se po fillon ardhja e sistemit të ri, të cilin do të asjel Allahu në përmet njeriu të ri. Lezoni. Lezoni sepse lezimi është ushqimi i botës. Bota han disa ende, ajo toka i han disa ende, ajo i han njerëzit edhe shkavarosët në te, edhe e han njeriu një ignorant, ajo e han njeriu një ignorant të hefë në bitok, kurse djetarët masit hinë në tokë, ju më dihmon që të jesin brapa të gjallë. Kjo realizohet vetëm në përmet një fenomenit, ajo fenomen është zbritur me këtë fjallë të Allahut, lezon me emnin e Allahut të në bujar kryuës. Lezon e emnin e Allahut tënë. Por, kur të lezoni, të mos lezoni një sen të kufizuar, të mos lezoni Kurani Kerimin dhe umbyllëm, të mos lezoni fizikën dhe umbyllëm, të mos lezoni hadisin dhe umbyllëm, por të lezoni qka ka sen në këtë botë për të lezu, sepse lezimi është fasac, është maja me të cilën vjen brumi njërësies. Pa lezim brumi jo nuk uditët, pa lezim jemi qumë shti prisht, pa lezim jemi populli prisht. Neve kip kja fjallë ka me ndërku pra dhe me ndru gjengën në botë. Me fjallën lezov ka ndryshu historia. Me fjallën lezov ka ndryshu periuda njerëzore prej Ademit dheri në fund. Dëndëruar, lezov.